thot neve ju, ta dini. Kërkesat e tyre janë të fuqishme. Fal. Por ne nuk dëshirojmë. Unë kam thënë edhe në emision tjetër, po, që 20 herë shkoshëm zgjidhje, ne kemi me kërkuar LDK-n të jetë partneri juni. Qysh hajgare këtë apo? Po jo, s'është hajgare. Po që kjo është problemi, kjo sot është hajgare një institucion më i lartë si kryetari po vendit. Jo, e si duhet të hajgare me shkolla sa e parë zgjidhje. Po bëjmë pyetje. Nuk ka logjikë, s'ka logjikë. Nuk ulen edhe me qit në tavolinë gjithë opsionet. Dhe me përfundu këtë çështje. Çe kanë qitë edhe opsionin e shkarkimit të. Po dëgjoj. Në momentin që ti ndërhesh, nuk mund të shmendosh as po duhet. Jo, ide. A vëdem? Nëse qofse logjika jo të tarrok. O jo, se unë nuk po flas me logjikë. Në momentin që zoti Batiri ju po thoni. Zoti Batiri, në momentin që ju po thoni. Cila është? Zoti Batiri, në momentin i cili e votan para tri javë kryeparlamentare me një demokratike me 75 vota, me 27 vota të LDK-s dhe mas tri javë kërkon shkarkim. Zoti Batiri, jo shkarkim. Dorëçi. Mirë, në rregull, dash kërkim dash. Jo, jo, po thrasë po. Jo, jo, po mfal. Ka pas rast. Pas një vite a petë mbrohet. Ki pas rastin ku sot. Zotëri Batiri.